Bashkia Pogradec në bashkëpunim me Zyrën Vendore Arsimore dhe Shoqatën Ungruaja organizoi tek qendra Odeon një panajir të titulluar Natyra veç ngjyrat e shpirtit. Pjesë e tij u bën nxënës të shkollave të ndryshme të qytetit dhe nuk munguan as fëmijët me aftësi ndryshe. Nxënësit krijuan instalacione me materiale të ricikueshme për të përcjellë mesazhe që lidhen me mbrojtjen e tokës. Drejtori i shkollës Myredin Bashalli në Linj shprehet se nxënësit e këtij fshati duhet të tregojnë edhe më shumë kujdes, duke qenë se janë vend turistik. Jo çdo objekt duhet hedhur. Jo çdo objekt është për të dëmtuar, por duhet ruajtur, ta kthejmë në një gjendje që ai mund ta shërbejë. Ne kemi kthyer shumë nga këto objekte që janë në shërbim të orës mësimore. Shumë nga këto objekte ne i përdorim në orë të ndryshme mësimore, të krijuar nga nxënësit në bashkëpunim me mësuesit. Duke qenë që shkoa e Linit është në një fshat që është edhe fshat turistik, është shumë e domozoshme që nxënësit të ndërgjegjësohen që duhet ruajtur ai ambient. Mësuesit, komuniteti po bën punën e vet për ndërgjegjësimin për ruajtjen e mjedisit. Është shumë e domozoshme. Ne siç e dim që edhe jo vetëm se fshat turistik, por ne dim që kemi një liçen shumë të bukur. Që ai liçen ka nevojë për të ruajtur, për të mbrojtur. Kush më mirë se neve, se ne mësuesit, se ne nxënësit, pasi shkoj, t'i japim një mesazh, ruaje tokën. Planeti nuk ka nevojë për ne, ne kemi nevojë për planetin. Prandaj është shumë e domozshme që fëmijët, komuniteti të ndërgjegjësohet me këtë. Jo çdo objekt duhet të hedhur. Jo meturinat vend e pavend riciklo që të shpëtosh jetë. Fëmijët e qendrës speciale kanë krijuar me plot dëshirë veprat e tyre artistike, ku fokusi është përdorimi i materialeve të riciklueshme. Ne jemi përfaqësues të qendrës speciale dhe marrim pjesë me riciklim me materiale ricikluese të bëra nga fëmijët e qendrës sonë dhe materialet të cilat ne i kemi servuar këtu mund të jenë me fije, me draska, me plastikën, punime të ndryshme, vazo me lule dhe të gjitha këto bëhen në orën e ergoterapisë dhe ose terapisë okupacionale me fëmijët e qendrës. Paralelisht, kjo punë është edhe me fëmijët e qendrave, fëmijët me aftësi të kufizuara edhe të shkollave të tjera të cilët vinë në qendrën tonë në ditë veçanta dhe të gjithë bashkë bëjmë këto, tregojmë se sa e rëndësishme është të kujdesemi për natyrën.